Ish kreminisi Sali Berisha pa ditet në prokurorin e tiranës. Pa di është bërë nga deputetet socialistë të Komisionit të Shëndecis, që akuzojnë Berishën për përhapje paniku për mes informacioneve të reme që ka dhëna i për përhapje në koronavirusit në vend. Sali Berisha në përmjet të rjetëve sociale dhe atyre mediatike të shkryara, i është drejtuar një publiku të gjërë duke pasqyruar në gjarje dhe situata paniku, që jo vetëm nuk kanë qëtësuar qytetarët në kushtet e emergjensës, por kanë siel panik duke vështirësuar edhe më te këtë situat pandemie që po kalon, jo vëdën vëndi jën, por e gjithë bota. Padi është bazuar në postimet që ishkri ministri ka bërë në rjetin social Facebook. Për këtë padi ka reaguar edhe partia demokratike, duke përmendur a rastet e deroncimeve që ka bërë dhe që janë faktet vërteta. Këtë herë, dështimi e diramës rezikon jetë, kështu që asë një padi, kërcenim apo shantaj, nuk do të në largohi ne nga misioni për të thënë të vërtetën. Edi Rama nuk mund të afuz dhët në karantin të vërtetën dhe opozitën. Nuk ka kalzim apo padi që mund të ndalë partin demokratike të ngrej zërin për sigurin e qytetarve. Ndërsa ish kreministri Sali Berisha ka vihuar denoncime ndaj strukturave të shtetit që meren me masat për parandalimin e përhapjes e virusit COVID-19.